23 nëntor 2025, jemi në ditën e diellit. Çështja e ditës duhet jemi të kujdesshëm në lidhje me përdorimin e automjeteve. Përshëndetje, unë jam astrologja Denisa Shyle. Do të flas në lidhje me ndikimet astrologjike që do të kemi gjatë kësaj dite. Siç e përmenda çështja e ditës duhet jemi shumë të kujdesshëm në përdorimin e automjeteve tonë. Sepse natyra do të luftojë kundër nesh. Kemi një diell të vendosur përballë me Uranin, i cili shkakton lëvizje të tokës. Dhe duke qenë se kemi dëshira të shumta, kjo mund të thotë shkarjen e dheut dhe si rrjedhoi bllokimin e rrugëve. Për këtë arsye, të gjithë atyre që kanë udhëtuar jashtë qytetit, do t'i këshilloja që të programojnë kohën e kthimit në bazë të kësaj. Do të këshilloj që të jemi shumë të kujdesshëm në lidhje me sëmundjet që po përhapen në këto momente, sidomos nëse kemi probleme me fytyn ose me rrugë të frymarrjes, do t'i këshilloj që të marrim seriozisht dhe të shkonim te doktori. Është ditë e diel, prandaj si gjithmonë të mos harrojmë që të bëjmë edhe programimin për javën në vazhdim. Gjatë të cilës do të kemi vërtet shumë ndikime, që do thotë mund të jemi shumë të stimuluar, prandaj do të këshilloj që programimin ta mbanim sa më të lehtë që të jetë mundur. Kemi dhe hapësirë që të mund të përfshijmë të gjitha ato papëriturat që mund të ndodhin. Faleminderit të gjithëve dhe më ndiqni për informacione të tilla në lidhje me astrologjinë e myje.